gjyqtari dha vendimin për dita akuzuarit Florin Besimi dhe Artan Etemi 1 vjet e 6 muaj burg. Ne si familjar nuk jemi të kënaqur me këtë vendim që ka marrë gjykata, se me marrë pak me matematikë, me pjesto 14 viktima për 1 vjet e 6 muaj vend, si cilin viktim ka 1 muaj të bëjë burg. Do me thonë, vlerë e një qytetarit në Republikën e Maqedonisë pa vlerë vetëm 1 muaj. Kështu që ne si familjar nuk jemi të kënaqur me vendimin që ka marrë gjyqtari për 1 vjet e 6 muaj. Ne ja kemi thënë dhe do ta them se në rastin e spitalit u dushin të jenë të akuzuar edhe ministri i shëndetësisë Filipçia, Agjyshevi firma Bako, instalimi i Rimës, edhe e ka një përgjësi se krejt çka erdh te flaka e spitalit modular, unë si kum marr pjesë në atë ndonjë, kum qenë atë, ka qenë Rima. U mur vendimi 1 vjet e 6 muaj, ne si familjar nuk jemi të kënaqur, ne do ecim para ankesat tona më të tjera këtu. Unë do të thova edhe në parë se këtë gjigje që ka ndodhur këto 4 vjet ka ndodhur për apat PP aparat, aspat PP aparat. Kur ne nuk ka kanë me fjalë thënë me se si erdh deri te flaka që ka ploi modularin. Kështu që ne si familjar e dimë se si erdh flaka, se unë kum ndodh dhomën nëmër 3 ku ka kap flakën modularna, e di si ka flaka Pikabelli, edhe tu nuk ka para gjigjit vej shembull Filipçia, Agjyshevi, ai që ka vënë kabellin e Rimës, këto nuk erdhën. Ja dha një dënim shteti Florin Besimit, Artan Etemit ka 1 vjet e 6 muaj. Ai në u mbyll me këtë. A janë këto fajtorët? Ona? A janë fajtorët të sot? Ne nuk themi se këto nuk janë fajtorë, edhe këto e kanë një përgjegjësi se kanë pas drejtora, kanë qenë në spital, por mendojmë se fajtorët janë diku më lart. Unë e kam theksuar se sa herë me emër, ministri i shëndetësisë Filipçia, firma Bako, edhe Rimën kush e ka vënë, nuk e dinë ala s'kina informata se kush e ka vënë Rimën në spitalin modular. Në moment vetëm edhe një pyetje, pas të shive ju sjeni të kënaqur në këtë vendim. Çka të tjetë? Çka të tjetë? Ne s'kem kënaqur edhe me vendimin e parë me 1 vjet e 6 muaj me kush që i dënoi gjykatësi, por edhe me këtë vendim nuk jena të kënaqur asnjëherë me 1 vjet e 6 muaj me dënim burg. Joja se të bëjmë. Ne nuk jemi kënaqur, ne do vazhdojmë të tje. Nuk kina mend më ndalë tu se Allah i kini në zemrat tona familjarë që na u doqen në atë natën e kopshme.